Përshëndetje të ndëruar shikues të televizionit të shtatë, ju flas drejt për drejt nga studio numër 1 e televizionit, pra studio emisioni frontal me shumë informacione që kanë përgatitur gazetarët e televizionit të shtatë, mirë po edhe me biseda dhe lidhje direkte. Ju njoftoj se pas pak do ta zhvillojmë një bisedë me kryetarin e shoqatës së invalidëve të luftës së ushtrisë lindore të Kosovës, për shkak se qeveria e Kosovës sot ka marrë një vendim dhe pas 4 vitesh pra ka vendosur që të ndajë funde për të mbështetur invalidët e luftës së ushtrisë lindore të Kosovës dhe lidhen direkte të takimi me Fadil Shurdhajn, pra nga shoqata e invalidëve të luftës së ushtrisë lindore të Kosovës. Kurse një temë tjetër të cilin do ta trajtojmë gjatë kësaj magazini informative është edhe zgjedhjet pra që do të mbahen në veri. Deri tash kanë qenë kryetarët shqiptarë të cilët kanë udhëhequr disa komuna në veri të Kosovës, mirë po pas një referendumi, nëse mund ta quaj kështu, që do ndodhë atje, ata do të shkarkohen, mirë po Izmir Zeqiri ka thënë se nuk beson se ata do të shkarkohen përmes këtij procesi dhe ne do ta kemi një lidhje direkte me të për të kuptuar se si e ka menduar ai largimin nga pozita e kryetarit të Zubim Potokut. Do të kemi shumë informacione tjera, por para së gjithash, titujt kryesor. Presidentja e thot ambasadorit amerikan në Serbi se deklarata e tij për antarësimin në NATO i ofendon viktimat e Miloševićit. Hovenjeri shkon e zyre bislimit, flasin për dinarin, thot se Amerika kërkon mënyrë tjetër të zbatimit e vendimit. Zbatot urdhri i kurtit, manastiri Deçanit të regjistron 24 hektar në katastrën e Kosovës. Publikohet raporti për lumturinë e popujve, kosovarët rënditen në vendin e 29 në botë në këtë listë. Emisionin frontal për sot e nisi me një deklaratë që një ditë me herët ka dhënë në Beograd ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës në kryeqendrën e Serbisë, ku ka thënë se Serbia është më afër antarësimit në NATO se sa Kosova. Për këtë çështje sot është pyetur presidentja e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani, e cila ka thënë se me këtë deklaratë Hilli ka ofenduar viktimat e Miloševićit. Në kohën më të rëndë për vendin ishte edhe fizikisht aty. Mirë po emisari amerikan në Kosovë gjatë kohës së luftës, Christopher Hill, trënditi edhe shefin e tij Richard Holbrooke kur kërkoi që UÇK-ja të shpallej terroriste. Kjo sigurisht nuk u jetësua dhe falë ushtrisë dhe NATO-s, vendi fitoi lirinë e shtetësinë teksa Hilli shërben si ambasadori SBA-s në Beograd. Mirë po dhe pas më shumë se dy dekadave, diplomati 71 vjeçar vazhdon me deklarata nënçmuese për kosovarët. Nëse shikoni si kush është partneri NATO-s, Serbia është shumë afër NATO-s se sa Kosova. Për momentin, po, kjo është shumë e vërtet tani. Ne po punojmë me ushtrinë serbe çdo ditë, kemi pasur servitje, trajnime, një sër gjërash me ushtrinë serbe. Tani ne punojmë së bashku shumë më tepër se sa me UÇK-n apo çfarëdo që doli prej tyre. E pesha e kësaj deklarate të përfaqësuesit amerikan në fshinjin verior është arsyeja që presidentja Vjosa Osmani ndron mendjen për prononcim. Për çfarë punë po duhet fol? Në këndvështrimin e shefes së shtetit, Christopher Hill ofendoi të gjitha viktimat e Miloševićit në Kosovë. Është një shtet i cili ka kryer krime lufte dhe akoma fle mbi varreza masive. Kështu që më lejoni ta them troq. Kushdo që e konsideron Serbinë si shtet që është afër NATO-s, nuk e ofendon vetëm çdo shtet demokratik që po bën hapa konkret drejt antarësimit në NATO, por njëkohësisht është duke i ofenduar edhe viktimat e Serbisë së Miloševićit, e cila është njëjtë sot siç ka qenë edhe para disa dekadave. Si pasaj Serbias që mendon antarësimin e Aliancën Veri Atlantike. Ekziston vetëm një shtet që është më larg NATO-s se sa Serbia, e ajo është Rusia e Putinit. I pajtimit me qëndrimin e Hillit nuk ishte as ambasadori Jeffrey Hovenier, i cili u shpreh se është kundër krahasimeve të tilla. Deklaratat e ashpra ndaj ambasadorit të Shtetit Bashkuar të Amerikës në Serbi Hill, presidenti i Republikës së Kosovës Vjosa Osmani i ka bërë gjatë pjesëmarrjes në ngjarje ku ka folur për rolin e gruas.
Profesionet i kanë të ndryshme, por qëllimin e përbashkët të gjitha këtyre grave, ju bashkua presidenti Avjosa Osmani në ditën e dytë të konferences Java e Gruas 2024. Këtu e para shtetit tha se suksesi është i garantuar kur grat janë të praneshme. Dita ditës, kuptojmë gjithnjë më shumë se ne do të mund të kemi sukses të garantuar, qoftë në udhëheqjen e shtetit, qoftë në udhëheqjen e një kompanie, apo në organizimin në komunitet, atëherë kur vajzat dhe grat janë prezente, atëherë kur ato përfshihen, atëherë kur ato kanë rol aktiv, atëherë kur atyre u dëgjohet zëri, dhe atëherë kur edhe ato marrin vendime. Me gjithë përfshirjen e tyre në procese vendimarse, rritet edhe legitimiteti institucioneve. Njohur rëndësinë e diversitetit në një mjedis shoqëror të inkurajuar dhe inkurajuar gjithë përfshirjen dhe angazhimin aktiv në sferën politike, ekonomike dhe sociale, ne forcojmë ose forcohet tutje një shoqëri më e shëndosh, më e drejtë për të gjithë qytetarët e saj. E pikrisht kjo teme cila po diskutohet në Kosovë është e njëjta që po praktikohet mira kilometra larg. Tema e kësaj konference, gjithpërfshirja dhe ekonomia, është diçka që qeveria e Kanadas e bën edhe në politikën e jashtme dhe të brendshme. Vizioni i Kanadas është ku të gjitha gratë janë të lira dhe të marrin pjesë në vendimarrje. Kur gratë janë të arsimuara, ato fuqizohen në shumë aspekte në jetën e tyre. Instituti Demokratik Kombëtar ka mbajtur edhe të martën konferencë me rastin e javës së gruas 2024. Por një zyrtar amerikan do qëndroj së dhe nesër në Prishtinë, mirë po ai nuk pritet të atakoj kryeministrin e Republikës së Kosovës, Albin Kurti. Ndem sekretari amerikan për Byron Ndërkombëtare të Narkotikëve dhe Çështjeve të Zbatimit të Ligjit, Todd Robinson, nesër do të takohet me presidentin e Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani. Takimi pritet të mbahet në ora 10. Todd do të jetë për vizitë dy ditore në Kosovë nga sot pra deri me 22 mars. Siç njofton Departamenti Amerikan i Shtetit, ai do të takohet me shefin e shtetit, por jo edhe me kryeministrin e vendit Albin Kurti. Zyrtari i lartë amerikan pra do të qëndrojë për vizitë zyrtare edhe në Shqipëri, ku u takua pra me kryeministrin Edi Rama. E ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Prishtinë sot është takuar me zëvendës kryeministrin e Kosovës Besnik Bislimi, i cili ndjet më herët ishte në Bruksel dhe diskutoi për dinarin. Hovenier ka thënë se duam tjetër, pra mënyrë tjetër të zbatimit të marrëveshjes sa i përket dinarit. Një ditë pas takimit në Bruksel i shkoi në zyre, për dallim prej herave tjera, llafet zgjatën më pak. Atë çfarë diskutoi me zëvendës kryeministrin e Kosovës, ambasadori amerikan në Kosovë e kumtoi me të dalë jashtë objektit të qeverisë. Si tha kolegu im dje, jemi të shqetësuar për atë se kjo mund të ndikojë në popullatën e cenueshme, posaçërisht komunitetin serb të Kosovës, dhe mendoj që është më rëndësishme që të ndryshohet mënyra e zbatimit dhe bisedimet tona për këtë çështje vazhdojnë. Është mirë të shohim që ka mundësi që të dy palët ofrojnë rrugëzgjidhje se si mund të bëhet kjo, si dhe përgjegjësitë e Zotit Llajçak. Nuk na është dhënë ndonjë propozim për zgjidhjen e çështjes së dinarit, por se qeveria është duke punuar në këtë drejtim. Diplomati amerikan ju këtë përgjigje dhe deklaratave të presidentit serb Aleksandar Vučić, me të cilat kreu i shtetit serb kërcënoi sërish me luftë. Amerikani sigurohet qytetarët që nuk ka vend për frikë derisa alianca më fuqishme në botë ndodhet në Kosovë. Shëboa ka qëndruar fuqishëm për paqen e njerëzve në Kosovë. Mund të them që jemi të përkushtuar për sigurinë e Kosovës. Ne nuk e humbim gjumin natën duke u shqetësuar për atë kërcënim, sepse ne besojmë që NATO është e gatshme dhe e përgatitur. Dhe nuk mendoj se as njerëzit e Kosovës duhet të mbesin pa gjumë, sepse alianca ushtarake më suksesshme në histori ka një prezencë të fuqishme dhe është e gatshme ta bëjë atë që është nevojshme. Ambasadorit Hovenier i kërkuan sharrime dhe sa i përket deklaratës së Gabriel Escobar në lidhje me kushtet e reja për Kosovën për antarësim në Këshillin e Evropës. Ajo çfarë ka thënë Escobari ishte që çështja e Këshillit të Evropës është një çështje e rëndësishme dhe se janë disa vende evropiane që kanë folur për këto kushte shtesë.
Ekipi negociatori i Kosovës së Premtën do të adresojë një propozim për çështjen e dinarit derisa një takim tjetër në kuadër të dialogut do të bëhet javën e ardhshme. Emisionin frontal vazhdojmë me informacione të tjera. Dioceza e Rashkës dhe Prizrenit e Kishës Ortodokse Serbe kanë njoftuar se Manastiri i Deçanit ka regjistruar në emër të tij 24 hektar tokë në katastrën qendrore të Kosovës. Në faqen zyrtare ata konfirmojnë se është zbatuar vendimi i gjykatës kushtetuese, duke shtuar se tashmë kanë marrë edhe certifikatën nga katastri. Në bazë të ekstratit katastral, mund të konfirmojmë që është zbatuar vendimi i gjykatës kushtetuese i vitit 2016 dhe manastiri edhe në katastër njihet si pronar i tokës së kontestuar më herët. Me këtë ne mundet të konkludojmë se procesi i kamoçëm ligjor që është zhvilluar rreth 24 hektar tokë të manastirit të Deçanit, më në fund është zgjidhur, thuhet në njoftim. Tërkaq në mbledhjen e sotme të qeverisë janë marrë disa vendime, mirë po si duket më rëndësishme ka të bëjë ajë për invalidët e luftës së ushtrisë lindare të Kosovës, pra më në fund qeveria e Kosovës ka vendosur të mbulojë shpenzimet për protezat e invalidëve. Edhe me protesti manifestuan paknaqësitë e tyre. Veteran e invalid të luftës disa heru shfaqen para qeverisë së Kosovës për t'i shfaqur kërkesat që lidhen me pensionet e tyre. Më shumë se sa për pensione, luftëtarët e UÇK-s kërkonin të mbështeteshin financiarisht nga shteti për protezat që mbajnë në trup. Pas 4 vitesh vështirësi, më në fund qeveria vendosi që t'i paguaj mjetet për këtë kategori. Është vendimi për aprovimin e kërkesës së Ministrisë së Shëndetësisë për mbulim të trajtimit mjekësor të personave me status të invalidit të luftës për qëllim të ndërrimit, mirëmbajtjes apo vendosjes së protezave jashtë institucioneve shëndetësore publike, kur këto të fundit nuk afrojnë këto shërbime. Në konferencë për media pas mbledhjes që ekzekutivi mbajti online, Ministri i Shëndetësisë Sarben Vitia bëri të ditur se ku do të mund të kryen këto shërbime. Që puna për funksionalizimin e këti shërbimi në institucione shëndetësore publike po vazhdon dhe do të vazhdoj deri në kompletimin e plot të këtyre shërbimeve në mënyrë që kjo kategori e cila ka dhënë jashtëzakonisht shumë për lirinë edhe për këtë vend, të ketë mundësi në mënyrë dinitoze që në të ardhmen t'i marrë këto shërbime brenda institucioneve tona shëndetësore publike. E zëvendës Ministri i Financave, Punës dhe Transfereve, Agon Dobruna, tregoi mënyrën e trajtimit të këtyre kërkesave. Besojmë se fondi shëndetësor është rruga e duhur, për arsye se deri më sot nuk kemi pasur një rrugë të tillë, dhe përmes fondit shëndetësor do të trajtohen të gjitha kërkesat e invalidëve dhe kategorive të dalë nga lufta, të cilët kanë nevojë për protezat e tilla. Për ofrimin e këtij shërbimi në të ardhmen, Ministria e Shëndetësisë ka ndarë 2 milion euro për 3 vitet e ardhshme, në mënyrë që të mundsohen që invalidët këtë procedurë ta kryejnë në Kosovë. E tash do të lidhem direkt me Fadil Shurdhan, që është udhëhec i Shoqatës e Invalidëve të Luftës së Ushtrisë Lindore të Kosovës. Përshëndetje zoti Shurdhaj. Përshëndetje zoti Lani. Në këtë studio kemi diskutuar para një kohë pra për shqetësimin që keni pasur si kryetari i organizatës së veteranëve të invalidëve të luftës, pra për mungesën e kësaj mbështetjeje, siç duket kjo mbështetje qeverisë tashmë erdhi. Po zoti Lani, më në fund erdhi mbështetja, edhe vendimi i sotëm i qeverisë së Republikës së Kosovës i kryeministrit është prit shumë mirë prej të gjithë invalidëve të cilët kanë nevojë për rregullimin e protezave dhe kanë nevojë për këto mjete ndihmëse, të cilat do të zgjidhin problemet e invalidëve të cilët kanë protezat kombëve, dorëve, syve dhe të syve. Ma merr mendja që më në fund zgjidhja erdhi pas 3 viteve kërkesa e ankesa. Por megjithatë më mirë vonë, populli thotë më mirë vonë se hiç. Po. Patjetër dhe sigurisht se ky lajm është mirëpritur edhe nga ju si udhëhec organizatës, po edhe nga invalidët. Cilat janë nevojat që kanë invalidët e UÇK-s? Po protezat kanë qenë ato të parat, nevoja e parë që pa të gjithë ata invalidët, të cilët kanë gjymtyrë të humbura, ata kanë pas vështirësi në jetën e përditshme.
lëvizje në punë të tyre përditshme. Dhe thot, kjo ka qenë ajo shësimi i jonë si udhëheqësi shoqatës invalidëve, njëkohësisht ka qenë shësim edhe i gjithë invalidëve të cilët kanë pas këto probleme. Po, më në fund, inshallah do Zoti që ky problem u zgjidh dhe mbas të bisedave që kam zhvilluar sot me drejtorin e fondit për sigurime shëndetësore, Zotin Bojar Kaçurri, shumë shpejt do të mjetet do derdhen në gjellogarit e atyre kompanive apo atyre prodhuesve të protezave për këtë kategori që ne përfaqësojmë. A ka një kufizim, për shembull, sa para ka ofruar qeveria për invalidët, apo thjesht sa ka nevojë do të mbulohen? Kjo është ajo më e mira dhe gjithë problemi ka qenë këtu, Arsim, dhe për gjithë shikuesit e televizionit juaj, se në udhëzimin administrativ 03-2023 ka qenë e kufizume, kufizimi ka qenë me 5750 euro. Kështu që ne kemë kërkuar që mos kufizohet kjo shumë varësisht prej proteza, varësisht prej invalid, se kem invalid me gjymtyrë, me dy gjymtyrë të humbura, që do të thonë ai kostoja është shumë e lartë dhe ky vendim i kryeministrit sot e ka larguar atë kufizim dhe të gjithë invalid të cilët kanë nevojë për proteza do të marrin protezat dhe do të furnizohen me proteza pa një kufizim si që ishte ma herë. Dhe njëkosisht dua të thras se për momentin disa edhe nuk kanë besuar, edhe unë vetë sot e kam pa vendimin, nuk besojsha që ka ardhe vendim, disa invalid jënë dikun afer 39 invalid të cilët kanë apliku në fondin e sigurime shëndetësore, në bazë të bisedet që kam pa me Zotin Kaçurri, ata do të furnizohen shumë shpejt, mbrana javës do të fillojnë që ata të pranojnë ato dokumentacionet, por njëkohësisht i thrasë edhe të gjithë invalidët tjerë, të cilët nuk kanë aplikuar fondin e sigurimeve shëndetësore, të aplikojnë dhe të përgatiten grupi i dytë për rregullimin e protezave. Nuk ka kufizime, por gjithsej jo 105 invalidë të cilët kanë probleme me proteza, orteza dhe proteza të lëve të ndryshme, të kombëve, durve, të syve. Kështu që nuk janë edhe shumë me madhe, nuk është edhe shumë për shtetin e Kosovës dhe për sakrificën ata që kanë bënë që ky shtet t'ju kthejë me të mirë dhe t'ju rregullojnë të gjitha problemet e tyre. Sot më në fund erdhi një vendim i mirë pritur prej neve, për gjithë kategorisë tona. Ato raportet që më herët kemi folur mes qeverisë së Kosovës dhe organizatave të dalin nga lufta, siç duket, po relaksohen, sepse nuk kanë qenë shumë të mira. Thëm drejtën, ne kemi bërë kërkesa vazhdimisht. Prej si ashtar, kryeministri Kurti në qeveri, kemi bërë çdo vit për rregullim proteza, kemi bërë kërkesa për rritje të pensioneve, se nga 2012 nuk kemi rritje të pensioneve, kemi probleme edhe më të mëdha. Që do me thoa për 60% invalidve morën 225 euro, që nuk ju mjaftojnë as për nevoja personale, se jo për familje që ata që ta mi mbajten. Kemë probleme edhe me boja, kemë probleme edhe të tjera për trajtime dhe shërime jashtë vendit, edhe në qendrë klinikë universitare, ku kemë disa proteza, orteza që të kukave, po të disa jenë disa në pritje, po besoj dhe shpresoj që tani me ministrin Vitia dhe me qeverin të rregullojmë këtë marrëdhënie dhe të fillojnë që këtë kategori mos ta kryejnë si kategori kundërshtare, se ne nuk jemi në politikë, nuk na intereson politika, por na intereson rregullimi i problemeve tona shëndetësore, e ato primare, pensionet dhe riabilitimi i tyre. Ndërkohë në bisedë që patu më herët e përmend edhe rolin e presidentes që ka pasur në këtë situatë. Edhe them të vërtetën, me presidentin nga viti i kaluar, nga takimi i vitit kaluar me presidentin, kena hasë mirë kuptim, edhe në pritje, po edhe në kërkesat tona, se ne ju kemi drejtuar dhe presidentes, i kemi dërguar
listën e invalidëve që kanë nevojë për proteza edhe presidencës. Presidentja zbashku me generalin Sefer Isufin dhe Dunika Kada Bujupi kanë qenë kontaktet përditshme, jo përditshme, po çdo herë për këtë problem. Presidentja, e falenderoj edhe presidentin, nga se ka bërë një hap, ka bërë një hap në takimin e saj në Emirate, në Katar, aja ka prezentu kërkesën tonë para zyrtarëve të lartë të Katarit, ku ata na kanë premtuar presidentes që do të rregullojnë protezat pa probleme. Kështu që presidentja zbashku me generalin Isufi dhe Dunikën, edhe ato meritojnë një falendrim të madh për këtë zhbllokim të kësaj situate. Një herë presidentja dhe zbashku me kryeministin edhe me ministrin vetia e ka zhbllokuar këtë çështje. Nga se ka qenë tavani në 5750 euro. Dhe me thonë, është hek kufizim, sa kushton proteza, aq do të rregullohet tani. Mirë, zoti Shurda, ju falenderoj shumë që ishe pjesë emisionit frontal. Faleminderit edhe për juve, për të shtatësit dhe për juve, zoti Lani, nga se përmes televizionit juaj, ju drejtohem gjithë invalidëve të luftës, se ky problem trivjeçar që ishte, më në fund, u rregullua dhe të gjithë ata që kanë nevojë për proteza të drejtohen në qendrën klinike universitare në që të rregullojnë dokumentacionin e duhur për rregullimin e protezave. Faleminderit shumë, ishim në lidhje direkte pra me zotin Shurdaj nga organizata e invalidëve të luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Ndërkohë në emisionin frontal vazhdojmë me informacione të tjera. Dhe flasim për ish gazetarin dhe tashmë ish zyrtarin e Ministrisë së Punëve të Jashtme Arben Rugova, i cili ka vdekur pas një sulmi në zemër, sot Ministria e Punëve të Jashtme ka organizuar mbledhje komemorative për të. Angazhimin e kontributin e tij u mblodhën për ta përkujtuar për të fundit herë. E se cili prej tyre, zyrtarin e Ministrisë së Punëve të Jashtme, Arben Rugovën, po e përkujton të si njeri puntur e shumë të afërt me kolegë. Më vështirë të flasë për të në mbledhjen komemorative të Ministrisë së Punëve të Jashtme, e pati familjari i Arbenit Ragipi. Nuk e kam lehtë të flasë asë që duhet të flasë shumë për Arbenit, sepse ju e keni njoftë, e njëfke e keni njoftë Arbenit si shokë, si kolegë. Por ka aspektet të një personalitetit të dikujt që familja dhe njerëz më të afërm të ti i dinë më së miri. E tronditur për lajmin e vdekjes së tij, tha se ishte edhe ministrja e punëve të jashtme Donika Gërvalla. Lajmi për vdekjen e papritur dhe tepër të hershme të Arben Rugovës na ka tronditur thellë të gjithëve, si në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, dhe po ashtu edhe të gjithë kolegët dhe bashkëpunëtorët që patën rastin të bashkëpunojnë me të. Kolegët e Rugovës në ministrin ku punonte thonë se mungesa e tij do të lë zbrasti të madhe aty. Rugova, që ka punuar gjatë edhe si gazetar, vdiq më 18 mars në moshën 52 vjeç, ndërsa varrimi do të bëhet më 21 mars në ora 15 në fshatin e lindjes Hakaj në Mal të Zi. Flasim tash për mbledhjen e Komisionit për Buxhet dhe Financa, që është takuar. Pranëtarët e këtij komisioni janë takuar sot dhe kanë ndarë një shumë prej 1.5 milion euro për zgjedhjet e ardhshme që do të mbahen, pra zgjedhjet e përgjithshme që do të mbahen në vend, pra nga viti i ardhshëm vendvotimet do të pajisen me kamera dhe për këtë arsye është ndarë një buxhet kaq i madh. Zgjedhjet vitin e ardhshëm nuk do janë njësoj. Të paktën në aspektin teknik të mbajtjes së procesit zgjedhur, do të ketë disa ndryshime. Me kërkesë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, çdo vendvotim do të pajiset me kamera vëzhguese. Në rreth 2500 vendvotime do të bëhet nga një kamerë vëzhguese në secilin vendvotim. Ky propozim u miratua këtë të mërkur nga Komisioni për Buxhet, Punë dhe Transfere. Kryeshefi ekzekutiv i sekretariatit të KQZ-s, Burim Ahmetaj, shpjegoi në detaje kërkesën për buxhet shtesë. 500 euro për procesin e transparencës, janë edhe 750 euro që do të blen pajisje hartbërike dhe softbërike për transparencën, si dhe 1 milion euro janë për blerjen e kamerave për secilin vendvotim. Ndërkaq, kreu i KQZ-s, Kreshnik Radonici, komentoi buxhetin e përgjithshëm të këtij institucioni në 2022-ën.
Bugeti i përgjithshëm i KQZ-s për vitin 2022 ishte 6.024.134 euro. Pjesa më e madhe e këtij buxheti, shuma prej 4.200.000 euro, i takon kategorisë së subvencioneve dhe transfereve, pra fondit për mbështetje të subjekteve politike. I dëshpëruar u shpreh deputeti i vetëvendosjes Visar Korenica. Që është për më tepër është gënjyse që mos më paraqit si duhet llogaritë aktueshme. E kuptoj që mundim kemi pas mundësi me pas një problem me pasurinë për regjistrimin e stoqeve. Për këtë përgjigje pati kryetari i KQZ-s. Kemi të bëjmë me disa gjoba që janë shqiptu, disa partive, subjekteve politike që nuk ekzistojnë. Dy vite pas, për raportin e 2022-shit, kritika pati edhe antari tjetër i këti komisioni, deputeti i PDK-s, Mërgjem Lushtaku. Me vend se të mendojmë për raportimin e vitit 2023, ne ende para dy viteve merru me raportet e institucioneve të pavarura. E para zgjedhjeve të përgjithshme priten të në veri të Kosovës të mbohen zgjedhjet e jashtëzakonshme për shkak se nga mesi i prillit do të mbohen pra një proces i votimit për shkarkimin e kryetarëve aktual e më pas do të ketë zgjedhje tjera për të votuar për kryetarët e ardhshëm. Aktualisht në katër komunat veriore të Kosovës janë duke udhëhequr kryetarët shqiptarë, ndonse shumica atje që jetojnë pra janë banorë serb. Tash do takimi një lidhje direkte me Izmir Zeqirin, kryetar i Zupin Potokut. Përshëndetje, zoti Zeqiri. Përshëndetje. Faleminderit shumë që je pjesë e misionit frontal. Nuk e di se sot gjatë do të jeni kryetari i komunës së Zupin Potokut. Unë besoj se do të jem deri në fund mandatit, dhe kështu që ne jemi në të punu çdo ditë. Besoj që edhe kjo iniciativë nuk do të ketë sukses në bazë të aty në çfarë kemi dhe në bazë të asaj çfarë na e shohim situatën tërë. Mm. Ju besoni deri në fund mandatit, mirë, po tash në prill do të jetë një proces i votimit për shkarkimin e tuaj si kryetari Zupin Potokut, mirë, po edhe kryetarëve të tjerë që janë në veri. Besoni që do të shpëtoni këtij votimi? Po si mas gjitha gjasave, besoj që në komunën e Zupin Potokut nuk do të ketë sukses kjo lloj votimi. Mirë po, si do qoftë, neve jemi këtu dhe natyrisht që do t'i respektojmë gjitha normat ligjore që farë rridhin prej, natyrisht prej ligjeve të Republikës Kosovës. Po, kur thoni që nuk do t'ketë sukses këj proces, shka nënkupton kjo? Kjo nënkupton sepse tani neve kemi një komunikim të zgjeruar me qytetarët sërbë shumit që janë këtu dhe atë sfore shohum, domethënë te vullneti i tyre nuk janë për të dalur për të votuar qoftë kundër kryetarit, qoftë kundër ndonjë palë zgjedhje të ashtu nuk është ndonjë vullnet. Neve kështu e shohum situatën mbas komunikimit që kemi me qytetarët serb dhe natyrisht mbas shumë analizave, domethënë që i kemi këtu nuk besoj se mund të ketë sukses ky lloj peticioni. Pra, duhet ketë një përqindje të lartë pjesëmarrës në këtë proces, mënyrë që të llogaritet si i lehtëshëm si proces, apo? Po, 50.1% ashtu se që po thuhet, mirë po, nuk do të thotë që s'ka banor për të dalur. Mirë po, vullneti nuk është të gjithë, do të thotë unë konsideroj, mendimi im është kjo që nuk është një vullnet të një pjesë të madhe qytetarëve sërbë për të dalur, do të thotë për të nënshkruar ndonjë peticion kundër kryetarit. Kam përshtypjen që në varet krejt çka do të kërkojë lista sërbë për këta qytetarë sërbë dhe në momentin kur do të ketë një kërkesë e tillë e listës sërbë e dirigjuar nga Beogradi, besoj që numri i pjesëmarrësve në këtë proces do të jetë i madh. Po mund të jetë ashtu, deri diku mund të jetë një mobilizim, do të thotë ju se gjithherat sepse qytetarët e një pjesë e madhe qytetarëve sërbë nuk i besojnë mo lista sërbska sepse i ka kestrajtur të me ashtu dhe janë shkënyu me përfacimin e tyre me dekadat të tëtë dhe kështu që një pjesë e madhe qytetarëve nuk i besojnë dhe nuk i bindet lista sërbska po as aty në grupëve që deri me tani
këta i kanë dirigjuar një aspekt në forma të ndryshme dhe mund them se është ka qenë edhe një kesh trajtimi qytetarëve në këtë pjesë, sidomos nga ndikimi i grupeve kriminale siç janë ato grupet e ndikuara nga ish terroristi, të më thonë Radojqiq, dhe segmente të tyne, një pjesë e madhe qytetarëve duken se janë liruar, janë duken më të shlirë, do të thotë me ikjen e tyne, dhe nuk besoj se do t'i binden edhe lista serbska në ato për masa çfarë ju kanë bindur deri më tash. Po. E tash këto grupet që ju po i përmani, a ekzistojnë tash në Zubim Potok, në Veri? Po mund të ketë ndonjë mbeturin të aty në grupet du fshehur azi, mund të ketë ndonjë veprim, mirë po ju në përmasa çfarë kanë qenë këtu. Po flasëm për vitin e kaluar, shamull kur ka qenë gara zgjedhore, ndikimi i madh do të thotë i grupeve dhe friksimi i qytetarëve do të thotë nuk i ka lejuar as të dalin të votojnë, as të garojnë, do të thotë kanë qenë në një pjesë në një farë organizimi themi ashtu paramilitar dhe urdhni paramilitar të gjithë qytetarët, kështu që janë lodhur edhe qytetarët sër prej aty në grupeve duke vepruar dhe jetuar gjithmonë nën urdhna themi ashtu kryesisht për të vepruar kundër shtetit të Republikës së Kosovës kur ju ka tek aty në kështu që një pjesë e madhe qytetarëve serb më nuk ju binden aty në grupe. Pra, ju besoni që edhe mas këti procesi zgjedhor, ju do t'jeni kryetari i Zubim Potokut? Unë besoj që kjo proces zgjedhor nuk do t'ketë sukses. Neve jemi të orientuar të aqoj mandatin diri në fund, mirë, po në qofse shuhëm, unë gjithëherë, jo vetë tani dhe prej vitit kaluar, kë jam shprehur, edhe venduësje asisuj, kur është në pytje bë shkarkimi apo ndonjë rrug tjetër për të hapur zgjedhje në qëfë se ofruhet, do më thonë, po klim për të patur sukses zgjedhje të lira dhe demokratike, unë do të japë kontributin tim në interesin shtetënur, atëherë kur ka vullnet shteti. Dhe, sa i përket ullëzimit, të kam qenë edhe për fillimit kritik, sepse mund të ketë precedone edhe tjera, mirë po, edhe konsideraj shkarkimi në qofë se kësë formë është pa morë parasysh si likritar mund shkarkuhet, paka shumë nuk edhe dëmëtën, që shme thonë, demokracin dhe është pak e padiniteshme. Ma mirë kështë me qenë marveshje politike dhe në momentet të caktuara për të hapër rrugë zgjedhore për mes dorëheqjeve që vullnetare apo kjo është e vetë një mënyrë, të rejtë që vullnetarë mund kështë e me qenë majë diniteshme. Sepse nuk bëhet zgjidhje e problemit të në veriun e Kosovës vetë me shkarkimin e një krytari së dy krytarëve së që pëzom të gjithë krytarë. Nuk zgjidhet problem. Na kemi edhe kuvende të instalu me pe i pakicat. Shtu që unë e konsideroj që edhe po të ndurë, se do të ndodhë tani më veç janë caktuar koha kur do të mahat filloj referendum e ashtu theme ashtu i gjason diçka nuk zgjedh problemi vetëm do të zmadhohet theme ashtu me një pështjellim të zgjedhur sepse problemet nuk zgjedhen në këtë formë u shkarkun apo s'u shkarkun kryetari. Ndërkohë, ju jeni kryetari Zubim Potoku tash sa kohë, po më intereson cili ka qenë vendimi më i rëndësishëm ose më i madh që e keni marrë si kryetari i komunës së Zubim Potokut? Po, neve që është nga fillimi, neve e dini, ne kemi fillu diçka prej zeros, neve kemi marrë vendim për themelimin e emblemës vullës, do të vullës, dhe kemi marrë vendime të ndryshme për që dhe të kemi pasë në kompetencë jo shumë në shtatë rëndësishme, por efektive për qytetarët, pse thamë to që ka pasë efekt për qytetarët, sepse unë e konsideroj se deri me tani, gjatë gjitha këtyne vite, nuk ka pasë sa i përket mardhonjive ndër etnike, nuk kanë qenë kur nivel më të mirë, dhe një komunikim më zgjeruar me palën shumicë sërbet, dhe më tonë etnia pakicë që është
që e bën 12.500% shqiptare, do të thotë është një bashkëpunim i mirë dhe natyrisht kemi marrë disa vendime, do të thotë edhe për disa punësime që është dashur të jenë këtu dhe kështu kemi punuar diçka mirë, por kjo është e prekshme për qytetarët dhe për ata po them se neve kemi komunikim të përditshëm themi me bashkëpunëtorët edhe që i kemi të palës shumicë sërbe dhe është janë të kënaqur do të thotë me deri më tani me administrimin tonë. A keni pas komunikim me kryeministrin Kurti ose me ministrin, po besoj me ministrin Albert Krasnin, që keni pasur komunikim që nga kur e kur ju jeni kryetar? Me Albert Krasniqin, zëvens ministra, të kur në fundit kemi po para disa dite edhe në shkrytum edhe një memorandum bashkëpunimi me ministrën e Rozeta Hajdari për zyre, për hapjen e një zyre komun dhe bashkëpunimin e me të tjeshëm. Natyrisht kemi pas, kurse me kryeministit nuk kemi pas në një komunikim për përjashtim një takimi që kemi pas me kryetarët, gjithë kryetarët e komunave të Republikës Kosovës dhe nuk kemi pas në një takim të drejt për drejt me kryeministrin. Kurse me ministra, zëvendës ministra, po kemi takime, se do matë me zëvendës ministrin e pushtetit lokal, kemi pas takime me zëvendës ministrin e punëve të mbrëmshme dhe disa aktere të tjerë, do të thotë kur kemi nevojë të thotë komunikimi për edhe punët që na lidhin me ministrin. Mirë, zoti Zeqir, faleminderit shumë që ishe pjesë emisionit frontal dhe ndatë me shikuesin edhe këto informacione dhe zhvillime në Zoomin po tak. Faleminderit gjithashtu. Ndërkohë ne vazhdojmë emisionin frontal me informacione të tjera. Drejtori i shërbimeve publike në komunën e Prishtinës, Bekim Brestovci, ka njoftuar se nga dita e ajnë do të hapet për vetura një kursi në rrugën George Bush, duke lejuar kalimin deri te hyrja kryesore e parkingut në Nëntokësor. Në rrugë është bërë sinjalizimi deri te hyrja kryesore e parkingut. Po e kemi liruar rrugën dhe të ajtën e mëngjes e hapim deri te hyrja kryesore e parkingut, ka thënë Brestovci. Njëra hyrje parkingut të ndërkësor të Prishtinës pati mbetur e bllokuar pasi komuna e Prishtinës pati vendosur që rrugën George Bush ta kthejë në shesh. Kurse tash flasim për lumturinë e qytetarëve të Kosovës, çuditërisht në secilin komunikim që mund ta kemi me qytetarët e Republikës së Kosovës, ata ankohen për çmime të shtrenjta, për kushte të këqija dhe për një pamundësi për të jetuar në Kosovë. Mirë po, në një raport për lumturinë në nivel global, kosovarët renditën të 27-të sa i përket pra lumturisë. Muaj i janari këtij viti shënoi numrin më të madh të larguarve nga Kosova. Qytetarët mezi pritën liberalizimin për të ikur nga vendi, i cili nuk ishte ofruar mundësi për ta. Vetëm në janar të këtij viti, 150.000 qytetarë u larguan nga Kosova. Kanë mundësi që të qëndrojnë për një kohë jashtë vendit e më pas të kthehen në Kosovë, aty ku niveli i papunësisë arrin afër 30%. Lumturia shtohet edhe më shumë kur takojnë të afërmit e tyre. Duket se disponimin e gjenë kudo. Këta shembu ilustrojnë më së miri nivelin e lumturisë kosovare. Populli Kosovës rënditet i 29 në botë për nga lumturia. Në këtë raport thuhet se të rinjet në vend janë më të lumtur se grup mosha më e vjetër, anipse këta të fundit nuk e pranojnë. Populli ka dalë pej dhunë, është kjo, për çka ka dalë qiftit nuk o këtu eqë. Unë e kom fabrikë që të në Prishtinë. Bënë sop, 4 punëtori këmë posë kret, gjysa më kanë dalë. Pse, sëri për 500 marka, s'ka u kurrin. Tek grup mosha në 30 vjetë, kosovarët zënë vendin e 23, si më të lumturit në botë. Ndërsa te grup mosha mbi 60 vjetë, kosovarët bie në vendin e 39, si më të lumturit në botë. E qka pëndikon që kosovarët janë kaq të lumtur? Po menaj që nuk e marëm shumë e stres jetën, jena pak ma... Nuk komplikohëm shumë, nështë e kena jetën ma qëllë, krejnë përgjësi. Kosovarët janë ngritur në ranglistën e lumturisë për 3 pozita, krahasuar me vitin 2021. Megjithatë, sociologët thonë se ky raport nuk e pasqyron të vërtetën. Realiteti është se shoqëria kosovare, pikërisht të rinjet, është në një të afërme shumë të shkurt, do të ballafaqohen me një gjendje jo të mirë ekonomike e sociale, edhe një kjo lloj lumturie në një farë mënyrë do të zbehet.
por çka i shtyen kosovarët të tregohen të pasinqert për lumturinë e tyre. Fakti që rinia kosovare ende një famyre nuk është që i nje dhe i ka taku të rinjët e Evropës, mirë po tash fo liberalizimi do të ketë mundësi që të vizitoj shtetet e Evropës dhe të shetë që rinia në shtetet e tjera nuk qenë ka vetëm statistik. Ndryshe finlandezët zënë vendin e parë si më të lumturit në botë. Pas tyre janë danezët e islandezët, suedezët dhe izraelitët kompletojnë top 5-shën. Afganët janë populli më i palumtur në botë. Gjykata themelore në Gjakov ka shpallur akt gjykim lirues ndaj të pandehurit D.T. Gjikolaj, i cili sipas akt akuzës së prokurisë themelore të Prizrenit akuzohet për vrasjen e Haxhi Ahmetit me mjet eksploziv. Trupi gjykues pas mbajtjes së 16 seancave gjyqësore, dëgjimit të 10 dëshmitarëve, administrimit dhe analizimit të gjitha prova personale dhe materiale, kthyerja dhe rekonstruksionit të vendit të ngjarjes, si dhe analizimin e 3 ekspertizave, 2 vendore dhe 1 ndërkombëtare, nga Instituti Forenzike së Zürichut në Zvicër, ka ardhur në përfundim se nuk është vërtetuar se i akuzuari ka kryer veprën penale si në akt akuzë, njofton gjykata. Dhe me këtë informacion e japim fund për sot emisionet frontal, gjithmonë duke falendëruar që qëndroni me televizionin të shtatë informuani për mes emisionit frontal dhe edicionit e lajmeve cili është në orën 19:30, mirë po dhe duke njoftuar se në kohë reale ju mund të lexoni gazetën Express. Pas pak minutash ju pret shpendi me emisionin Kanapej.